Pra do të vijojnë të jenë të ndaluara grumbullimet me mbi 10 persona në vende të hapura dhe të mbyllura, si dhe mbledhjet partiake, tubimet, konferencat, ceremonitë e festave, ceremonitë martesore dhe organizimet e ceremonive mortore për te atyre familjare. Do të vazhdojnë të jetë në fuqi kufizimi lëvizjes së qytetarëve nga ora 22 deri në orën 6. Përjashtim përbojnë emergjencat dhe arsyet e punës. Do të vijojnë të ketë kufizim të barëve dhe restoranteve fast food nga ora 22 deri në orën 6 përveç shërbimit delivery. Administrata do vazhdojë të punojë nga shtëpia. Universitetet do të vazhdojnë online. Shkollat do të vazhdojnë me mësimin alternuar fizik dhe ato online. Të gjitha këto masa do të jenë pa afat. Jemi sot në vendimin që nuk do të ketë më tepër se 10 veta në bare dhe në restorante dhe do të jenë të mbyllura mbas orës 22. Dhe thamë që kjo është pa afat.